Mesditën e sotme kanë mbërritur materialet zgjedhore në KZAZ 55 dhe 56 të Lushnjës, si dhe KZAZ 57 të Divjakës, me mjetet e transportit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në selitë e komisioneve zonale të administrimit të zgjedhjeve erdhën kutitë e votimit për qendrat e votimit të administruara nga KZAZ-të përkatëse. Në KZAZ 56 tek Muzeu Historik kanë mbërritur materialet zgjedhore të 65 qendrave të votimit, që përfshijnë qytetin e Lushnjës, ndërsa në KZAZ 55 në palestrën e shkollës Skënder Libohova kanë mbërritur 92 kutitë e votimit të qendrave përkatëse të ish-komunave, sot njësi administrative. Gjithashtu në KZAZ 57 në Divjakë, në ambientet e qendrës kulturore, kanë mbërritur 67 kuti të qendrave përkatëse të votimit. Materialet zgjedhore janë marrë nën administrim nga komisionet zonale, të cilat i kanë verifikuar dhe kontrolluar. Pritet që ditën e enjte të mbërrijnë edhe pajisjet e identifikimit PEJ. Morëm në dorëzim materialet në KZAZ-n numër 55, morëm kutitë të numërimit, kemi marrë kamerat, dhoma e fshehtë, kutia e dhomës së fshehtë, dhe nesër presim pajisjet PEJ, që të kompletohemi me këtë. Këto janë vendosur këto monitorët e numërimit. Gjithë procedura është ndjekur nga afër nga organet e rendit, të cilat duke nisur nga sot, të gjitha KZAZ-t do të qëndrojnë 24 orë nën monitorimin e tyre.